Homazhet të sotme në kuadër të shënimit të 22 vjetorit të epopesë Vrinit kanë nisur në kullën e hoqës së qytetit dhe kanë vazhduar më pas në lapidarën e dëshmorëve në Eshkov, si dhe në varrezat e dëshmorëve dhe martirëve të këtij lokaliteti. Pjesë e këtyre aktiviteteve të organizuara nga Komuna Prizrenit në bashkëpunim me degën e organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës, ishin familjarë të dëshmorëve, veteranë invalidë të luftës, qytetarë dhe zyrtarë të institucioneve të ndryshme. Nën kryetari i Prizrenit Visar Sheu tha se UÇK zhvilloi luftë drejt për liri, ndërsa veprat e dëshmorëve duhet të jenë udhërrëfyes jo vetëm për ne, por edhe për brezat e ardhshëm, se sa ka qenë e vështirë rruga drejt lirisë. Jemi këtu në nderim të veprës, jetës dhe sakrificës së gjithë luftarëve të lirisë, pikërisht në 22 vjetorin e epopesë lavdishme të UÇK-s në rajonin e Vrinit. Dje kemi filluar, sot jemi duke vazhduar. Lufta e ushtrisë shqiptare të Kosovës ka qenë një luftë e drejtë, luftë e shejtë, luftë për liri dhe luftë mbrojtëse. Kështu që vepra dhe jeta dhe sakrifica e të gjithë luftëtarëve të lirisë është udhërrëfyes joni dhe do duhet të jetë udhërrëfyes edhe për brezat që na vijnë pas. Sekretari i degës organizatës së veteranëve të luftës të UÇK-s në Prizren Isa Berisha tha se epopeja Vrinit gjatë fillimit të shtatorit të 1998-s u përshkrua me shumë betejat të përgjashme nga luftëtarët e lirisë kashi makinerisë vrastare të Serbisë. Është dita dytë në ku kemi ardhur në fshatin Eshkov të nderojmë dëshmorët dhe martirët të këtij fshati, të cilët rënë me dy, domethënë me dy shtator, kur dihet se betejë shtatore domethënë ka zgjat dikun 5 ditë, domethënë ne sot para dëshmorëve dhe martirëve për ulim me respektin më të madh, duke u frymzuar dhe duke menduar që në të ardhmen të punojmë sa më mirë që amaneti dhe i dëshmorëve dhe martirëve të shkojnë në vendin e duhur për të cilët edhe e dhanë jetën. Ne si organizat jemi mirënjohës dhe falenderues për gjithë, domethënë këta pjesëmarrës që kanë marrë pjesë, duke e ditur se gjendemi edhe një kohë pa kohë, domethënë me një pandemi që ka bërë. Zëvendës ministri dhe ish-komandanti i UÇK-s për zonën e Vrinit Zafir Berisha tha se betejat të shtatorit fal heroizmit të luftëtarëve të lirisë pamundsuan realizimin e qëllimit të soldateskës miloševiçiane, që shqiptarët dhe UÇK-ja ishin terrorist, e cila me luftën e saj fal dhe miqve ndërkombëtar sollën lirinë e Kosovës. Është e veçantë për shkak edhe të përmasave që ka marrë Serbia dhe qëllimin që e kishte Miloševiçi, domthonë Kosovë, pas shumë ofenzivave rajone të ndryshme të Kosovës, me një shtator ja kam sy Vrinit dhe 8 fshatra të Vrinit, ku ishin të rreshtuar 635 luftëtarë të UÇK-s, duke përfshi edhe spitalin ushtarak, edhe logistikën, edhe kuzhinat, domthonë një ushtri e cila ishte në bërje e sipër. Në fakt, ofenziva shtatorit ka pas për qëllim me përcjell një mesazh përmes Miloševiçit te bashkia ndërkombëtare se UÇK-ja është shue. Pavarësisht asaj që ka ndodhur në shtator të vitit 98, ju edhe ne të gjithë, edhe gjithë bota është dëshmitar se lufta ka vazhduar dhe betejat të UÇK-s nuk e nal as në Vrinjë, as në Kosovë, dhe si rezultat i atyre betejave, si rezultat i gjakut këtyre djemve që janë skalitur në gurë, ka ardhur edhe liria për të cilën ne duhet me ndije shumë borxhli në të njëjtën kohë edhe përgjes. Ndërkaq, kryetari i degës së Partisë Demokratike të Kosovës, Shaqir Tota, i tha se nderimi dhe respekti për luftën shërimtare dhe sakrificën e dëshmorëve duhet të na shërbejë gjithmonë në rrugë të drejtë për ta zhvilluar vendin tonë. Unë jam shumë i sigurt se asnjëherë nuk është e tepërt që të nderohet jeta dhe vepra e martirëve dhe herojve për shkak se në momentet më të vështira, duke ju falendëruar sakrificës së tyre, ne kemi ardhur ku jemi këtu sot. Pra kemi shtetin e kemi institucionet dhe po e them edhe një herë, është respekt dhe është nder që të vim të respektojmë familjet e tyre me prezencën tonë. Natyrisht duhet të përkujtojmë që me amaneti apo mesazhi i tyre ka qenë që të jemi sa më të unifikuar, sa më të bashkuar dhe në këto kona të vështira të kthehemi interesit publik dhe të punojmë të gjithë për interes publik dhe të largohemi nga dukurit negative që e përcjellin zhvillimin. Pas i Shkovës janë bërë homazhe edhe në lapidarën e dëshmorëve dhe martirëve të fshatit Lybeçev, ku gjatë luftës ka qenë ngritur spitali ushtarak i UÇK-s si dhe shtabi logjistikës.